Çmenduri në Itali, shqiptari zihet me gruan orën 1 të natës dhe bie nga balkoni 4 metra i lartë. Një burr shqiptar është konfliktuar me bashkëshorten e tij rreth orës 1 të natës në Itali, por ka përfunduar duke rënë nga balkoni dhe tani ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Shqiptari ishte në gjendje të alkolizuar kur është grindur me gruan dhe ka filluar të shkatërrojë orënditë të shtëpisë. Ai theu disa pjesë të mobiljeve, pastaj xhamat dhe në fund kur mbërritën karabinierët u mbyll në një dhomë. Për t'i shpëtuar arrestimit, ai shkoi në balkon ku për fatin e tij të keq rrëshkiti dhe ra nga lartësia 4 metër. Ai ndodhet në spital në ruajtje në karabinierve, ndërsa policia po eton për zbardhjen e plotë të ngjarjes.